Njerëz, definitivisht edhe definitivisht, çdo pjesë trupit që Zoti e ka kriju te na, që çdo smundje që na ka dërgu këtë botë, ka rigjenerim edhe ka përmisim, edhe ka diçka veç na me ra në to. Unë e pata atë fat e rava në to. Kur është fjala për artrit reumatik që e, e fitova, faktikisht filloi ndryshimi në eshtnat e mia pa bo 30 vjet. Tash me qëto vjet, jo ma mirë se me ato vjet. Dhe ju lutem lajmërohuni të gjithë ju që keni artrit reumatik apo çfarëdo problemi me problem me nyje dhe me eshna sepse ndoshta diçka ju thom që juve ju hin në xhep edhe delni prej agonisë që e keni sepse kush ka hall me eshna ja kuptoj botën plotësisht.